Gjegenci, vetëm një koment të shkurtër se nuk kam kohë. Basiri thotë që po tenton të klonoj vetveten Rama për një Ram për ndërkombëtarët dhe një Ram për shqiptarët. A rrezikon kjo se thua na izoloj edhe më tej ne këtu brenda dhe se thua zgjedhjet në një farë mënyrë të lihen peng, po themi ne, i kësaj performanse të këtyre marrëveshjeve të kryeministrit jashtë? Specialimi për që thash, ka dje parë që thash në emisionin të ishte. Ishte pikërisht Meloni nga që varet në Itali, nga Tunizia. Shkon dhe i mbyllën europianët mos ndodhin në Tunizi ku ka i Sajen, diktator si ai në Egjipt, ja diktator sunita, diktator të poshtër ja. Që Meloni i respatvot apo dhe Biden i respatvot aty të kaparit të Egjiptit. Po, po vërtet është. Edhe një kanë interesa geopolitike. Po. Rama këtu të tyre. Unë ju bëj shërbime, shpërblime, të ju më mbani në pushtet, që është pazari. Po. Dhe Rama shkon se tha për në diaspor, do të mirë, Basir. Raundi i Ramës në diaspor. Ramë kujtë, Ramë shef partije, apo Ramë shef qeverie. A i po shko si shef qeverie, me para toja, të bërë pushat partije. Shkelje kodit dhe kjo. Po, po. Dhe asni nuk e bënë në sy. Që shkon e i bënë pushat në diaspor, me para dhe shtirit. Shkelje kodit. Gjenci... Gjenci... Do thotë Shorqi? Pa, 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 tjetër, pa, tjetër. Nga ju varet, nga ju të në Shqipë varet, nga rezistenta. Nga rezistenca. Gjenci, të falenderoj shumë. Alba, vetëm një fjalë të fundit se jam në mbyllje.